Guardinha leite, na verdade. Porque eu sou a da nova. Gleda, njësët e grupi atë? Jo. Njësi bro? Sigurit. Pa është për ekspozit? Sigurit të bërë. A ta bërë që pa ose të hegu nga moska? A e që të shënë omë? Pas për pojtë të shënë omë. Qëshoni? Ljudi, užijete mi. Ja kam tebe. Te bjela, da dam švedzaj derin po. Kanë fajë se një mlet keni thonë. E është drejtë. Lullën anë shpejtë.
Ja. A keni morbo, amigo? A keni morbo? A tu da me